Përshëndetje jemi këtu në podcastin e Rollës në, në mediumin foldrejt.com. I ftuar është Isa Xhemola, ish komandant i batalionit të dytë në bri, në brigadën 113 në, në zonën e Drenicës, pastaj nën kolonel në TMK, uh, si dhe së fundmi uh, ish zëvendës ministër i mbrojtjes në periudhën 2016-2019. 2018-2020. Fëndirë që gjithet kohë me orës. Ishte kërënësi për shëndetje dhe për juve. Uh, pa hub ko po duam ja fillu prej uh, kur uh, vesh keni filluar luftë. Pra të shëdimi një arsimtari historisë në periullën 92-95, pas ta i keni kalu si drejtër i shkullës, ku një kësisht edhe i një inkuadru në luftë. Ku ka ajo ideja por që u inkuadru të në luftë, Cila të ishën kontaktet e pora? Uh, Famderit shumë. Uh, po, uh, kam diplomu në vitin 1991 në histori, kam fillu punën në shkollën fillore Shur Galica në Abrit e Eperme, si arsi arsimtari i shtërisë. Pas taj në vitin 1995, jam zilë drejtër i po kësaj që në atë kohë kishte rrëdhë 600 zanë dhe 45 punëtur arsimur. Sigurisht që pas vitit të pas rënjës komunizmit, fillën një lojë pluralizmi, i cili mundu e zhvillohet në nëkupimin ë uh, ë Shpresoj sa që çështja e Kosovës do të zgjidhej me paç, sigurisht që e kisha ushqyer edhe on për një kohë, duke pasur parasysh se Kosova ë uh, ende konsiderohej si një në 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 si e cila me kalimin e kohës do të fillonte pavarësisht pas shpërbërjes së Jugosllavisë. Kështu që filloi lufta në në Slovenin, Kroaci, në Bosnë dhe si rezultati i luftimeve dhe masakrat të ndryshme në, në Bosnë, e mirë të vendim që të organizohet një konferencë për ishë Jugoslavin. Pritjet e mija, si dhe shumë qytetarve të asfaj kohës, ishin që në konferencen që do të zhvillohi tani prej fuqive të më do të përveç Bosnës, Her Hercegovinës, uh, dhe Sërbis, do të ishin edhe përfajsu të Kosovët. Edhe realisht aja nuk ndodhë. Dhe. Me këtë kjo konferenca është mojtë në e njëftëm si konferenca e dejtonit. Mm. Këtë konferenca nuk kemi pas përfaktu dhe nuk kemi pas kur farë ftesë. Dhe në këtë moment e kam vrejt që uh, nuk ka zidhje tjetër dhe shqiptarët nuk kanë alternativ tjetër përveç se të fillojnë organizimin dhe të mobilizimin që të shlirohen me luft. Uh, kisha parasysh që shtetet si Kroatia, Bosna dhe Slovenia kishin edhe armatime sepse kishin nisi të mbështetse, kishin pjesë të rezervë të ushtrisë e tjera, edhe u bë gjithë ajo gjakderdhje, e, e kanë pas parasysh që edhe të na mund të ket pasojë. Po megjithatë i ia vlen të që pasojat çfarë do pasojë për me mri lirinë. Uh, nuk ishte fillimi i një lufte, ishte vazhdimsi i shumë luftrave që kishin bën më herët që nga 1913 deri në luftën e fundit, 16... 1961 në lufta 1998-99. Në momentin kur ne nuk jemi thirrë ndaj tan, do nuk jemi bë pjesë e bisedimeve për shpërbërin e Jugosllavisë, kam kërkuar rrugë dhe alternativa tjera se ka marrën përfundim se përfundimisht kjo nuk zhjithet me poqë. Nda të hullumtimi gjatë për pjekëve të mija kam uh, të hëllumtu se kush mund tjetë një prejantorve tu që kështë, e kam po që kontakti i pori jam i ka qenë me Muharremit, dhe më thonë një kushërit por të amin, pastaj me djoll të migjes Dautin, Daut Gjemojlaj, Muharrem Gjemojlaj, pastaj uh, kanë lajmru, kanë vetë, kanë pytë kushon, a ka mundësi me komë, mas me komë, një farlaj që të të tërë të të verifikimi, dhe përfundimisht në, prill 1997-ës angazhohem me orm me uniform të ushtisë që të Kosovës. Pra ishte i vetëmi opcioni mund shumë tani që Kosova mund të liru e prej pushtimit sërpë. Dje që Drenica o konë një bozë piknisi e ketë luftës, kënë nuk andodhë vishë luftën e fundit për dhe maheret me qetat që veç janë formu në Drenica dhe i kanë luftu pushtu së të jashtëm, thuaj se gjithë, ë deshta më pyet se a ka qenë vetë na bëri ky grup, a ka pas grupe tila tira, të tilla në fshatra të tjera, për shembull që dinë shpreh kozë është Açareva, kohë të tjera në Llausha, ndrenica janë kanë që ka pas grupe që janë organizuar me e, nëse mund na më thujt me, me luftun izollum që po i bëhet për jashtë. ë kur kam hyrë vetëm ndrenica kanë qenë disa grupe uh, po mundohem me i përmen nëse nuk muj edhe mos me i rikujtu gjitha sepse është një periud 26-7 vjeqore e, e këty në njërjeve uh, ka qenë epicendra e, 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 komplet organizimeve ka qenë prekozi. Realisht ka qenë grupi, sa të kanë qenë grupe, gjithësish njësi guerile, që i kanë posë, do e më në të uh, aty ku jam konon, në abrit e e, për me ka qenë një siti gueril, grupi gurit, që të apo një siti gueril, guri. Ka qenë prekose, ka qenë pastaj të fshatrat rëzë qishavicës, ka qenë një grup, ka qenë rëzol, ka qenë grupi i laushës, ka qenë grupi i aqarevës. Po ju vetëm, unë i përmana vetëm këto që janë në drenit. Gjatultimeve që i kam po për Shqipëri, kam po dhe grupe tjera që kanë qenë në zonën e Dugajinit, konkretisht në mund të klasë të ku kam qenë në shpinë e Lahi Ibrahimit, gjithësisht në Jablanic, ka qenë pastaj në Glëgjan e Venet Hira, ka qenë të organizumë edhe në zonën e Lopit, ka qenë disa grupe që janë rëheqë pej disa njëzë, nërta ka qenë që edhe është dërshë heroj kumbit Zahir Pajazitit. Pasarenjës Zahir Pajazitit kemi ma pak uh, aksione në zonën e lopët, kem një ulljet të intenzitetit të aktiviteteve luftarake që banë në zonën e lopë, po me gjitha ato vazhdojnë në zonën e drenicët dhe dugagjinit. Një pjesë të tyre, konkretisht, e, Heroj Kumbit, Ilir Konushevti, që kanë pasë rasim të atakhoj në tërëpojnë viti 1997, ka dalë dhe është marrë me piesën të tani të logistikës. Pra, ka qenë tri votra kryesore që kanë pasë grupe të ilegales të organizume. Zona e Drenicës, me 5-6 grupe, me ka 7 dherin 13 njerës, pas taj ka qenë zona e Dugajinit dhe zona e Lopit. Do mës do shmërish që në këto zona, dhe që në këtu grupe një sitë e guerile, kanë orë dhe, dhe njerës prej veneve tjera Këtu kanë qenë se parket aspektit mërënshëm. Se si kanë operu, si kanë vepru, jashtë, Kosovën nuk e di, me gjithë se tani ma vanem sa e mësaj që një pjesë e gjithësisht shtopi për gjithëshëm, ka vepru kërësisht jashtë kufeve të Kosovës, një pjesë thashme që në burgos që kanë qenë mërana, këtu e që rezistenca gjithësisht levizë, unë fulla vetëm për pjesën sa jamon, sepse që nga viti 89-90, kanë fillu mobilizimin. Ne kemi tashmërdien që dy grupe kanë shku për stërvitje në Shqipëri dy herë ka e kanë marrë ushtria shqiptare dhe i ka stërvit. Diku vitin 93 fillojnë veç zbulohen për shërbime shërbime serbe i identifikojnë një pjesë e mëdha e tyre i ikën. Ju keni pas po shpesh herë në Tiranë disa fotografi të njerëzë me Adem Jashorin. Oh. U shpesh herë thëmë, po që ka bon vitin 1994. 1994, numër i vogër është këthy në Kosovë. është këthy Adem Jashori, po dhe ju edhe të tjere që kanë qenë me ta të tjerat për shkak të me ikë represionit, me ikë në i dhune familje, gjësish në likuidimit familjet, në i pasoj familjet, ka në ikë, njësa ka shku në zëvërisër, në Gjermani, po edhe një piesë e tyre, përfshi edhe komandantin legendar Adem Jashori janë këthy, edhe kanë vazhdu veprim të arinë. Njësa eh, të tjerë janë këthy, që kanë qenë për aty një dy grupeve, po që aty grupe, ata janë këthu tek masaron një stadem jashorit, me mas 5 smoj, që si janë këthu në mars të 98, kanë dohet 94, diku 93-94, janë këthu mas e, 4 viteve. Ashtë mirë me e thekësu, për shkakt opinionit, se Këto grupe kërënorë në 98 kanë hynë për zona të lira, preja shto kufirin pjesë jetër kanë po zonë të lirë në Dugajin. Prej Dugajin kanë orë në Drenis dhe Pej Drenisis në Lap. Që ka do me thotë që grupe që kanë qenë mrena, i kanë kryu disa zona të lira të operimit, ku ka operu vetëm u që kjoja. Veçan arrejt pas vitin të minë në nështë e shtotë, policia sërbe nuk delë bon në përfshotra mas orës 4. Në nëra 4, neve na jap kem mundsi ja me farlunia, me operu po. me lëviz malëshëm edhe kështu kur zhvillu komplet kjo ngjarje e armatimin e cekët që kryesisht ka ka ndodhur prej tropuje so, so janë kohë vështirësit kur dihet se atje vetë u formun i far lufte civile ndër në ndërmjet shqiptarëve për shembull janë familja Hokle, familjet e tjera, fisët ndërmjet vete, so, ku kjo vështirësi e terreni vështir për për ojk Ka njëherë thua është fat në fatkeqësi. është fatkeqësi se Shqipëri ndodha në atë në gjori, o thynë dhe po, dulli armatimi, dhe tash armat, një pjesë armatimi Shqipëri ishen pupull. Nuk kemi pos shumë probleme me u armatur Shqipëri, përshkak se e, thyrja e depove të ushtrisë Shqipëris, i dha mundësi edhe qytetarëve të thjeshtë me posonë, të cilat të pasaj na i të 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 në të Po problemi më i madh është te departimi, ta zon prej konkretisht prej Obrinje me shkuën në Shqipëri, me u armatuar në ato rrethona ku çdo 5-6 kilometra ke pas punkte serbe. Mund kujtohet udhtimi uh, pas daljes publike në skenë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës me 28 nëntor 1997, mas 2 ditë grupi i gjithë njësi guri ka udhtuar për Shqipëri. <coughs> Përveç njësi i tun guri, ë uh, ne u kanë bashkangjit edhe disa djem të ë uh, ujmirit, pastaj rrugës disa djem në, në Klin, në komunën e Klinit, që asa ku u kanë ndaluar me, me ditë emrin e personit që bashkangjitet, emrin e fshotit dhe rrugën që po e ka lënë. Po çau më rëndsi, kur kemi kalu prej rrasave në të Glareve në Tepurt, për me rrotë Klin, rruga që ndon Klin Gjakov ka qenë ora dikon pak para 12, rreth mes natës ka qenë i i parkum në gjendje gadishmërie me pancira me gjitha pajisjet i polici sërbe. Në makinën e por, që ka qenë BMW, nuk e arrej kur, ka qenë Recep Selimi edhe Musi Ashori. Dërso me një e, transport të që non persona dhejtë, kemi qenë në tjerë, kur kanë kalu ata, këna kanë thokë kujdes djema se kemi patrullet. Kujdes, kujdes djema në në që <coughs> ti duhet me konë nga dishmëri dhe kemi kalu për fat, asa ta nuk nga ka nëllë, neve se për lëshje kemi mu shumë keq me përfundu aty, edhe ata edhe na. Edhe kemi shku deri në Jablanit, pe Jablanit se pas taj o kom kretë problem tjetër me e kalu kufirit, sepse kaf, kufirit ka, kufiri ka qenë hermetikisht imbyllur, fillimesh prej policis, pastaj taj pe i banurve që e veç disa prej tyre në bashpunën me policinë serbe, do disa të tjerë për shkak për gjendje ku dilshin për Shqipëri dhe banin një vjedhje e plaçkitje e siguranin ë pasurinë vet kishin ishin tarmatusun e veçanërisht kalimi i kufinit. <coughs> një problem tjetër ka qenë kushtet e vështira. Sa zon me 2 dhjetor kemi dalë, dhe me 2 dhjetor bora ka qenë afër 1 metër për me kalu kufinin grupi që është marrë me këtë punë. Konkretisht në këtë grup ka qenë edhe Ilir Konushevci dhe dy të tjerë ë që na kanë prun armatimin brenda kufirit të Shqipërisë, brenda territorit të Shqipërisë, por shumë afër kufirit me ku ishin forca serbe, që ishin ushtria serbe në për Karaulla në në pika që ishin vendosur në përbirë. Tepër e vështirë ka qenë në një klim tilt, në një borë që ishtë ofër një meter, me pos një pesh mbi 20 kg, dhe minimum, i spoku se cili për i neve, për ati grupi, kemi qenë një kënë 16 persona, komplet grupi guri, po një pjesë që në bashku në klinë, dhe një pjesë që në kanë orë pastaj taj për dugajgjini që në kanë bashku. A, dhe në një rrug të pashkillur, të tash të, të pashkillur, pyllin bëllur, me një borë një metrës, me 40 kg ka qenë tepër, për e ron për me kry detyren për me oksy. Për fat mirë dy herë grupi si grupi unë kemi pas fat, ndërsa pjesa kor pikë via ku fitore u dorë me kom shumë kujdesu dhe në gjendje gatishmërie sepse në çdo moment ti ke mujt me hasë në forcat e ushtrisë serbe. Kur ke kalu pastaj ke dal fshat ke mujt me hasën në patrulla policore serbe. Kur ja një javlanic ke mujt me u prej forca policisë serbe. Prej javlanice me orën në ndrenis prap, o dorët me kalu për mes punë të serbe. Ka qenë një punë që për gjdo minut jeta e se cilit për i ka qenë rëzik. Dhe ju vetëm. Sëpse pasoj, po fëtas për viti 1997, ka pos pasoj familja, shuk, ta fërmit që një pjesë të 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 nërso disa tjerë jënë në burgos, jënë në dhe tjerë. në kushtet të tila kemi vepru, në kushtet të tila ka vepru njëtë dhe në ato në të kuj kemi thonë shuk, bashkë luftarë tonë që kanë qenë duka gjenë, që është dashtë një farë lidhje kërësore që me mojtë rrugën për me shkurë Shqipëri me u armaturët, pas taj me na për cilë dhe i rindrenit, dhe na, alë kam dhe tyre jo një prej dhe një me qitë në shalë, edhe me i prun la. Cila, e, e dhe që nëndë së të bukon në jita se cilit në, në rezek, a kon vdekja frika ma e modhe në luft, a ka pos frikë tjetër për shambull në familja, ose mos po dështë në një diçka që e këna nisë e frika tjera përveç jetës individuale. A, së cili për njëve, kur ka hynë në rodhët u shtishtimtore të Kosovës, punën e pare ka pas me më pusht po frikën. Më gjitha ja existojnë të se cilin njëri. As njëri prej neve nuk e ka posë frikën për që është tje personolle. Sëpsët gjithë kemi qenë pjekon dhe vedeshëm kemi hya aty. Frika ka qenë më shumë se mas për shka këtunin për një aktivitetit ton, në operacionit ton, në aksionit ton, po pësojnë civil. Gjo që edhe ka ndodhë, po ka ndodhë pastaj në vitin i menë që në 98 me, me qindra masakra, veç në resh në 99. Kjo ka qenë se e, jetë brank për ton jetën, ti e ke zhvillu një operacion, por nëse në atë operacion ke bo dome edhe të ti nuk bandome, por realisht e, ofenziva sërbe, sulme sërbe, vrojnë njërë të tjërë civil, një farforme, direkt ose indirekt të një një farë fajësie, ju frikë, po një një farë fajësie që e, përshkak të onët, përshkak të aktivitetit të onë, të akcionit të onë, jënë vëra për shumë të civil të tjerë. Gjo që kanë duhet, po kanë duhet 98-99. Po du me dojnë pak të profilja dëmjashori, të diskutu shumë prej njerëzë që e kanë taku, plët tjërë nuk e kanë taku, po që me thonë në opinion e dojnë atë për shtypje që për me fit edhe folim për tonë e vërti, dhe ishtë me pyth, që shukon Ademi Ashori si njërit, që shukon si luftetor, si shak, cili këta kimi ju i por me ton, kur ke i fundit? Po, uh, Ademi Ashori kisha po edhe ma heret, po ju në filsin, që një jo si të ushtë që Nuk isha asë vetë, kisha një. E, kam qenë drejtër shkolla dhe kure kam bon historikun e shkollës fillore në Britë e përme, më del në historik që baboj ti ka qenë mësusi i por në, në atë shkollë. Tu që gjatë asoj kohë ne e banu më historiku në shkollës edhe, edhe mësova në, në shkollën e abri. Shkollën e abri. Në shkollën në shkollën në abri. Edhe, edhe mësova që mësusi i por në ato treva ka qenë Shaban Jashori. Gjo që ma dha mundësin mu, bashkë me disa mësus tja që ishim komision për formimin e historiku dhe ditë shkollës të brinë, ta janë nga ofër edhe Shabanin, që të rafen të historinë se si, si ka pas mundësi ai pe prekoze më orë në obrinje veç në reshë në të rëtëft me dhomë sim edhe më u këthy. Ai ka qenë në vitet 26-28 a uh, dikon çito vite ka dhom se më shumë. Dhe këto ma dhan mundsi dhe kjo krejtë u ngjori ndodhin dikon 95. 95 isha shku në familje tyre, kisha po, po për natkohë ishim mbushur tonë me një lloj patriotizmi, se tash po shkputun prej Serbisë dhe nuk më dhanë ai përshtypje që këtu ka ndaj diçka të jashtëzakonshme, se ka edhe në vende të tjera të familje të tjera. ë në vitin 1997 tash kur jam kyç, ë sulmi i i dytë në fakt mbi jashtë ndodh dikon nëse nuk gaboj me 22 janar a, 1998. ë Musoj Ashori ka qenë koordinator që ka koordinu grupin tonë me grupet tjera. Tharë që ne kemi post një legalitet të malë, përshka këtë një më kodrejt të shkollë edhe one për gjithë do ditë, për për gjithë ditë, për shpesher kam dalë në drenas, kam shku në pejë, vend e tjera, dhe normalisht që nuk kam dollë që identiteti jam, të jetë në dorë të policisë, ata më dyshuan se un jam antar i u çyqës pavarësisht që këtë në të shtortën disa grupeve që ishin identifikuar veçanërisht grupi i prekozit, edhe i llaushës edhe i aqarevës. Oh. Këto grupeve veç policia serbe kishin pas informuar se ekzistojnë grupe të Dhe më u kthyte tema me 22 janar ndodh sulmi, plagohet nëse nuk a baj një vazhë të tjene, sërbet të dhe me 23 ose 4 vjen Mosja jashori në obrinë, se ishëm ishte koordinator i grupit tonë me grup mes neve dhe grupeve të tjera, dhe në thotë, kështu kështu sot, po fabrike në municionit janë ardhë, forësa treja kuptohet policore, edhe në të të bëmë aty në Obrin e bisedojmë edhe shumë të nevojshme me shkollën më vendos në shtëpinë e Mos Jashorit. Dikun ka data 24 ose 25 janar komplet grupi, të gjithë një siti guri vendoset në shtëpinë e Mos Jashorit, çau dikon e 100 150 metra larg prej kullës të Jasharve. Ë fillojmë me bon roje natë shtëpia, edhe pjesën primit ku kalon rruga, në pjesën naton të rrugës ishin forcat policore serbe, që kishin ardhur me autoblinda me pajisje luftarake, dhe do në rrugën pjesën tjetër të rrugën, e na, nuk ishin vetëm na, ishte edhe grupi i prekozit, po ofër rrugës gjithsesi për boll, pishave ku ishin serb, ishte grupi i ulrë, spija e demjashorit. Natko pasati sulmi vin me qindra mijëra qytetarë nga e gjithë Kosova me po Basin Shaban edhe Ademin, edhe një varforme me ngushlu, që shtojnë të na me i dhonë gajret për atë plagusin që i kishë ndodhë. Aty për atë betin, e, disot tjerë për kuriozitet, dhe na qëndronim aty, gjatë ton ditës, na qëndronim 24 ura aty. Po në mëromje, kemi shku për gjithë dhe not, ma së thamë për gjithë dhe not, gjithë dhe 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 kur hyn në, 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 në udhën e Adem Jashorit është udha në ball, ndërson krahun e maj kaçin në farë lloj kthine e vogël, edhe na më çan se ishum të uniformum, edhe nuk ishum rrobe civile aty, të gjithë ishum me uniforma rrinim zakonisht në e, në të të dhënë si hysht në kraun e mojnë. Edhe kur erdhë, oj vetë minjiri që e kam po, që ka besu për letë të gjithë kena besu se, nuk hynë kërkush një rrugë që nuk besu që e mërë i Po, këni posë një farë frike. Po, nuk hynë kërkush që një rrugë që nuk e di që i ka me fitu. Po, ade me kuj bindur që lufta ju, pavarësishë në të ku, ishëm me, me numër të pak, pavarësishë e këshëm një propagandë dhe të jashtë për të mbrëmshme se këtu janë grupe që damtojnë Kosovën, se mund me kohë grupe që vetë i kontrollon Serbia. I kontrollon Serbia, lloj lloj propaganda, të ai e kanë po që ka vendoshmëri në fytyrë Tina as lexu jo vetëm Tina, por edhe Çabonit, edhe të Tomzës, edhe komplet familjes që na shuk me dek, po po lirin me me mri, po kush e mrin un nuk e di, po ky vend edhe ky trull ka më mri lirin. Po është ai kontakti i parë që në aspekt të unë që edhe unë i uniformum, edhe unë edhe grupi komplet, edhe ajë. Kërë kërë ka qenë e kontakti i parë në kërë 25 janar, me armë, ka posë, armë, ju sa duhet, edhe atëherë herë dhe së edhe vazhdojme me mdu që nuk në ka në ardhë armatimet, kemi posë mungis të armatimeve, kemi posë mungis të komunikimit të mirëfil, sigurit kemë pas edhe mungis të koordinimeve shpesher të veprimeve të una një një grupë me tjithin. Kjo kur dijet rëthonat në cilat <të> no. ashtë bon. Sot është letë, sot ka telefona, ka atëherë nuk ka pas, kemë pas dhe radiolidhje që i ka ashtë kisht ashtë që kemë ujë dirin 5-6 kilometra me ndëgju Uh, më morë vesh me një një grupë me tjiri, përru që uh, mjetët një ka shumë sjeshta, municion kena pas pak, e, dhe do ka qen fillat e rritjes e formimit të një ushtrie. Çka po duhet të dal? Ëh, është ushtria që të gjitha institucionet e sigurisë ndërkombëtare e përshkruajnë si guerilla më e suksesshme deri tani. Pse? Për 18 muaj, po e morëm 5 mars 1998 20 qershor 1999, mund, i vjen diku për 18 muaj një teritor i cili ka qenë me qindra vjeti pushtu. Bile vjen me minja, se ka sundimi për endorisë Bizantine, pas taj 600 vjet për endorija Osmonë, dhe mbi 100 vite mbretria sërbokratë, slovene, sërbe, po për 8 mëtë mujnë, de facto edhe de jure Kosovën më ja shqiptarisë. Pse tham de facto de jure? De facto, sepse Serbia kishtë gjukotat policinë, Uh, ushtrin, administratën i kishtin në Kosovë. Në dhe jure, sepse dy kongrese e këshin njohë të drejten e Serbis me qenë pjesë e Serbis Kosova. Edhe kongresi i Berlinit, edhe konferenca i Lortë. Më hojshin bo pa drejtësi një pas njëshme. Me 20 qershor, de facto, Kosova ju këthehet atyne që e kanë pas gjithmonë, gjithësish atyne që jetuin aty, dhe që e kanë pas prej lirëve e din ditët e sotme, pra u shqiptarëve të Kosovës. Në sot vitin 2010 de jure, uh, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ja dokumenton dhe ja argumenton se pavarësia e Kosovës është e ligjshme edhe juridikisht Kosova ka të drejtë të qeverisë. Po, pas 22 janarit 1998 ndodh sulmi <coughs> Likoshan Çirez, Dëmonë një muje gjys pas, edhe sulmi që u kom fatal në prekaz, ku vdes komandon të i legendora dhe mjashori bashkë me familje, që shë mëret lojmë në ku ishit në atë ku? Po, a, sulmi në prekaz, më falë në Likoshan, Shani. ka qeni pori, që arbon me 28 shkort, 1998. A, grupi jonë ka qëndru në prekaz, thash, po. dhe thashë dhe dikon ka 24 ose 25 shkurti e, vendosëm që me u këthu në shpia se e shohëm një qëtësim të situatës dhe dhe një të reqit vogël të forthave serbe prej fabrikës municionit në atë ko. Ne që kishë marë me një makin të valdet gjemojdi që tash është dëshmuri kumbit, kishë marë prej o brinjën tërse nekë në palat dhe thot të lisat, dhe thot të lisat thot, të lisat, e zonit, ja. No. kemi dalë edhe kemi shku deri te Kodrali. Te kodralit e kemi lënë makinen do të thonë ne jemi kemi dalë kom aty. Po me 24 e, 4, ose 5 shkurt ne kthehemi që ishim prej Obrinj. Do të thonë Sabit Ladrovci, Jair Hajdori, metët së bashku me Musën për me qiu të shtëpia e që se kishte dikon për mbi 3 javë që nuk ishun pa po kërkusi, kishte pa po familje të veta, edhe më morën vesh që na me ardhur për Obrinj. Nërso Musa, të nese me nësef mas në istrit, me që sabitin glanasil, ja herë hajdorin në uh, dobro shet, dhe që ta shqitojnë dhe dritan, oh. nërso rasim ki qine, dhe e dëshmur, thët nga, për mos me lo Musa në me orë, mas i ti këthejmë këta dy, atëherë po rije dhe unë, edhe, edhe po bohëm i katër vetë, që ka të këthejmë pej dritoni për bajnët, ku e kështë e rasim i shpinë, edhe për obri mos me kom mund vetëm ose se zakonisht kur kena çarkullu, kena çarkullu 2 e më shumë shum persona. Po ju mi 4 5 për shkak për shkak të sigurisë. Edhe nëse ndodh diçka në të ndodh 2-3 vetëve, po mos ti ndodh ton grupit. Ka kthehen ata ë uh, gjatë rrugës të u këthy për me shku në Glana Sejle në dobro hosin e një patrull të forcave serbe. Ata mundohen me i nalë, këta nuk nëllën përshka këse kishin armati i edhe e dhe forca sërbe e bojnë një loj rëthimi, një lojë po i dalin e bojnë një rëthim të coj makini që ishte të qarkullu Musa, Sabiti, e, Jahir, Hajdori dhe rasim kishin edhe, fillën beteja. E tër këto ka morë vesh dikun mas një, një ure diqka. Thashtë se përshka këtë e radio lidhjet, i kej posë shumë dëpta dhe nuk e mujt, mi 5-6 kilometra. Po e pomë që u qunë do helikopter, u boni një levizje, edhe në njëftun, se ka do dhe kështu, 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 në liga shanë. Nuk prega ditu me shku, dhe ta ma nuk bom gati me shku, në njëftun me radje lidhe, dhe deri në bajit, sa nuk keni nevoj me orë, se e kemi, jemi pe pej grupi, pej njerëzve tu që kësë, dhe i plagu më sabet të, Ladrovci, ashtë i plagum Sabit Gjeci dhe Musa Jashori që kërë rukë plumit të bolli edhe në kom. Do më dhe pej grupit të për pej asoj beteje, edhe ta shë janë shpërndo. Këta i kanë prunë, i kanë morë dhe i kanë prunë titë për, për shërim. Ishte problem shërimi, sepse gjitha spitalet i kishtë në në kontrolë Serbia, pa varësi që i kishtë e mjek shqiptar, po ishe pa mosh me që që ofë skenderaj, që në drenast, edhe më së për Prishtin që jetë, po me këtë që pastaj ashtë e kanë prunë tijtë të Fadil, fadil Beka. Beka. po. po në odën e Fadil Beka. Në gjorje mo që uh, botë nishtë. Edhe mas kësoj në gjorje, ne e kemi vrejt që forca tash jo vetëm të policisë, po edhe të ushtrisë, po vinë të rrit numri i, i ushtarve, i polizve, veç anërështë i automijetëve në Kosovë. Uh, dikon me Uh, fillim të morsit, mas bërtejës qire Ljogashoni, në të tetit, e vrejim që në gjitha qytetë Kosovës ka levizje. Ashtë interesant me e spjegu rastin, shpesh herë njerëzit të sojnë, pëse nuk e një shkur të ademi aqari? E unë njerëzit i vejsi, në së sët, në kohë po policia e banë një plan operacional, edhe e rrëthakon vëllohën tonë, a ki mundësi për një krem që ofta e shumë a i bugër, a mundës ty hytë e Ata këshin bo, këshin planifiku, do me mui, një operacion për me sulmu familjen jashori. Me 3 marës vinë shumë furë, po nuk vinë një qytet. Dhe në edhe me shukë tjirë, edhe me këta që ishin uh, dugajin, edhe këta që ishin klin, edhe na që ishin drenit, edhe këta lapë thujnë që janë, diqka ka me levizë, po nuk pejdim ku qka. Me 4 marës, Nisën disa forca prej drenosin drejtim qikatorës. Komplet, mos më thonë komplet, për shumica e banorëve qikatorës, trubullullë dhe fshatat për rreth drenosit, ikin, largohen edhe fillojnë me orë në bri. A ditë unë isha në bri, po u morën verë që një grupë për i katër shukve me shku me një traktor, se ishë rruga e pakalushme me, me nëjë mjetë jetër, edhe s'kishu mjetë jetër përveç traktorit, me shku në ticë edhe me i po të plagosurit e beteje së digoshon. Po flasë me 4 mars 1998. Ata nisen me shku edhe na një pes për i grupit me që të nesër men me shku na me i vizitu. E vinë edhe na thoin që e, policia ka fillu me orë dhe ju ka afru edhe fshotit bajnë. Një të në kohë ndër lidhje kur flasim me e, aqa redhë thoin që prej e, kiline, kanë fillu furësat më dhoja me orë për aqare. Edhe thot, a muni me orë me në ndihë Të një të një u këthejmë edhe nase, prej drenosi kanë fillu furësat më dhoja me orë drejtë të brisë. E kje për asy që thash më herë që në e shumë pika pika, mm. ka 8 vetë, 10 vetë në një grupë. Edhe u kohë pa mund shme me ditë se cili grupë dhe të sulmohat. Me 4 mars, me 5 mars, në mëngjes, veç janë byllë rëthimet. Dhe më thonë, o mbyllë çarku i rrëfimit të prekozit. Ës mbyll dhe ka qenë pamundshme në çfarë do rrugë me dal jashtë për tu. O brini. O po. mbyll dhe ka pamundshme jashtë laçarive, nuk ka pamundshme. Po, o ka jo profitabile çfarë do veprimi se ti ke pas me rrit laçarive ta zon. Na kemi pas me mbrojt përveç grupit me mbrojt edhe fshatit. Njëti në gjendje ka pas edhe lausha. Dhe çarku i mbyllur nuk e kem ditë ku ka me fillu sulmi. Sulmi ka fillu të jashartë. A ka e pa monsh me ma, me dhe për tu, ju njeri ju. Po që thujnë të na edhe një zëg, me hy, me qo, qatë të me hy, nuk ka mujt me hy. E, me e, pes marës në mëromje, nëse nuk ka boj, tre në torë të grupi të unë, për përmeni me më oh. ja i rëdhe më ku, rësim ki qina, edhe muarëm gjemojli nisen me shku në prekat për të të boshin luftime. Edhe dikun ja pesa gjosh tjerë që kishim orë. Mesim këtu, tash ishin orë popullata civile. Me qindra në kishin bashku. Po fatë këtësisht, për ku gjotë, i këshin të bu orë, ishin pa orë. kishin orë njerëzit me sëpota, kësh orë me lëpot, kësh orë me tërfurë, du me orë, du me ju bashku. Po, e këtësja e shë e, për 5-6 vite, sërë këshin grumbullu orë, qëfë me leje, qëfë pa leje. Këta nisën. Dhe me 7 mars na morëm lajmin që Advrad dhe Mjashori. Do me 7 mars. Ë uh, slogoni ai është i gjall, ka dal pikris për pi shukvet të asoj kur. Pse? Për dikon rreth 3 javë der, na çka kemi qin në rrallë të uçi, kyse e kemi bëjt, nuk e kemi publikuar, ato për publikun për opinionin që Advrad. Po se cili shak? Kërë kemi verë, kemi thonë, jo, ajo është gjallë, a i ka pështu, a i është i gjallë, a i është i gjallë, pas taj edhe sërë, bas 25 viteve, a i është slogan, të është të slogan të. a i është i gjallë, a i ka dalë për neve, që nuk jem dashë, përshka këtë që e, mos me frigu opinionin që a të vërra. Që ka është? Operacioni i Sërbis ka qeni organizumë i tilë, që thashë është në kohë pa mënsh me kush dhe qëftë, që hitë kom me hy më ndihmu jasharve. Dë, e kanë bon që pas ligoshonit, me dho goditjet fundet levizjes për qlirem gjithësish me dho goditjet fundit tu që kësë edhe gjithë populota me po që thujnë dhe na me morë mësim që kur shdo që e mban e ushqen ose e ndihmën u që kënë do ta aket katë fat fatë barësia është që në vend që ka po, posë po, efekt po. pikërisht kë nuk va efektin që e kishë bo planin ë uh, shërbime të shërbit. Por dhe kundër efekt. Kur njerëzit e pohon se çka ndodhin diku shan. Kur njerëzit e pohon se çka ndodh, e pohon fakt se mo nuk jetohet në robri. E i madhe i vogël, pej 15 vite e diktejnë të dhët vjetë, ka deshiru, ka pos, qyrë lej, lej, forme, ku me shku, me gjithë një orë, me ju kunderëvu, sërbit. Dhe aja tash nuk ndodhe vetë andrenit u frymzuan edhe qytetet e mëdha, u frymzuan edhe këto qytet. Edhe në Prishtinë pastaj Peja, Gjakova, të gjitha Fri qytetet dresen. u mobilizuan dhe kjo në vend që të kishte efekt me, me frigur shqiptar, që mos më u bashku u qytet, kjo prodhoi kontrar efekt që i madh i vogël, po flas me shumë mit, ishin gatshëm me ju bashku dhe u që kësë qëftë edhe deri në flimë, po për më liria. Po, shumë mujë pas kësoj, ka ndodhë dhe masakra e delia, që është njëna për masokra dhe kresore në Kosovë, edhe që ka bëbuj më të modhe më butë. Qyshu njëftu të për këto, qyshu mobilizut që me njëftu gazetarët, me orë gazetarët, me obo e modhe, me më rikjo punë deri në shpitë bordë. Në Kosovë në bordë 400 vend masokra po tri për i ty ne kanë qu mesaj botës. E para, ashtë luftimet dhe lufta dhe ronja Adem Jasharit, ka qu lajmë botës në Kosovë, po fillon një etap e rej, një zhvillim i rej, dhe se këtu o fundi i po të proklamuar për vitë edhe nga një parti politike këtu, edhe nga individ, po edhe nga Evropa, edhe nga Amerike. Të më thonë, lufta dhe rënjë ademi e shrojt, është mesoj zhjipor. E dyta është masokra e delijajve, që dokumentohet dhe faktohet që sërbet po kryen krime mbi shqiptarët, dhe e tre treta është masokra ere qakut që e aktivizën NATO. Të më thonë, jënë tri njërën, në ty në 400 masokrave që e në bonë në tërë të rejturin në këtëve, që kanë posë, kanë qumë mesaj dhe si të tila kanë hynë në histori e Kosovës, që kanë levizë komplet botën. Të këdëli e me 22 uh, shtator, fillojnë ofenzivat e shtatorit, ta një më vesh në pjesën ka që që avica e këshin përfundu, dhe fillojnë ofenziva për shurin e tërseshme të ushtrisë që të orat Kosovë. Në me gjasë në këtë kohë, Evropa kishë mbyllë janë në sy, që nëse mund me kry punën, me u që kënë pak kohë, ullë mi prapë bisedime, sepse pak parafilimi të bisedime, ishin në disa bisedime për lirimin e arsimit dhe shëndetësisë në Kosovë, e që ato po zhvilloheshin në Shënëgjidio në në Vatikan, po oh. në Itali. Në një formë, në një lloj amini ju publik i zhdon forcave serbe që për pak kohë në ofensiv të shtatorit, ta marrin në ofensiv, ajo të kryej i larg opinionit, po të kryej pa masakra, po vetëm me e, shka, me uçykën. ë Me 23 shtatorë fillon, ofenziva në pjesën e brigadës 113. Konkretisht pjesa ku unë isha si komandant i batalionit, mbuloja pjesën prej Potark Damanek Bajnit Via që e luftimeve e, tërstenik. Ishte aja pjesa a, balore. Një sulm që me të thot drejt, thot duket e pa mundur, shpeshen ku të pa mundur, e, kam pos ma pak ushtor me orm, se so që kam pos ushtor pozicionum automjete për bolë. Kam pas në atë kohë dikon një, një, numër 130-140 ushtor, me një armatim disa për e ty në kanë qenë me push gjuhetie, kanë qenë me, ju kanë atë push M28, të mbetura për e luftër, përse e ndë në vigjiljen fillim të organizimit të që kësë. Dhe vetëm me atë armatim, kemë arri që për 4 dit, edhe 4 net të përbalojmë ofenziven sërbe me 25 nëse nuk ka boj, në mëromje, bjenë rezistenca. I shbo 4 dite, 4 net, një pjesë e mirë, opinioni, nuk e din, sa sa më ndojë që na kem posë kazerma, kemë posë ku me flenjt, jemi u jemi që unë më në gjithë. Të gjithë u shtarë, buka në kanë angonë shpit vetë. Ka morë, sa ka mujtë, në gjithë ku ka mujtë, edhe për 4 ditë, 4 net, për shkak se dhe, banuar të fshatrave, keshinik për i luftimeve, i ishin shumit sa ty në unë personalisht, 3 ditë e 3 nërt nuk kam hongër bukic, e kam shty vish me uj. Me njëzë të nuk ishë më municione. Isha komandant batalionit edhe në automatik tamin i kam pas vetëm 13 të pa fyshek. Edhe kur gjatë krejt luftën nuk kam gjujt me rafalt. Kam gjujt kanjo. Që o, me i Kem munges pa, po, me kursy. Kem kishë mungis të ushqimit, edhe munges të monicion e u dhe të i rumë me të rrhiq. Po, kur të rrhiqim, po, po rëziku e laja që e thamë në filim të misionit, e, problemi maj ma dhe ju një ka qinë, që gjithë dhe që që e të bon onën e në ka kushtu dhe të fishë ma shumë në hakmore që e në bon sërve civil. në dajtë civilve. Hmm. Qofta ta që ishin brana zone, tonë, qofta ta që ishin brana zone që kontrolloj nga sërbi. Edhe me 20 uh, pastin i bona unë dikun 3 ditë, pa kohë na me 3 ushtore dhe rrim në një pjesë mojës që shumë ofar o brisë. Edhe kanë qinë Fadil Hajdoraj, Hamide Gjemojlej, edhe unë, edhe Haji Hajdoraj. I kishëm unë 24 rrë që i kishë flajtë në malë. Uh, në atë ku, o konë një matë me shi, edhe ditën, edhe notën, një shumë lëngë. Oh. Uh, Municen kishëm shumë pak. Edhe të lëdhën tashë, edhe për juri, që nuk kanë dohë kur, që musë me mujtë me i bëhën mi 50 hapa në komë, për shkak të më nuk më ajshën e të komë. Edhe, vendosëm që më shpërngullë për shasoj, për shasoj i veni ku edhe me shkut të dëshpia se e pomë që i po deltim. Të ke funin pavarësisht, a janë serbar shqiptar kishë marrë në gjendje që ishëm në gjendje edhe me vrat dikan ose me në vrat dikun se e, ishëm lull pe i urije pe i urije, shkojmë na katër tu ka lu na gjuin edhe na gjuin fart edhe hymë në lojën të strumë caku aty ishën ka e, edhe tre ushtar ton që nuk ishin leviz pa atë populata nuk, nuk ishë leviz atë edhe i pysëm A ka buk, fan po. Kemë hongër buk, ka të dikun ka mromja, kur ka kemi më rinjë, përshka këtë e nuk ishe mova. Mm. Po, ishë problemi që nuk në bëjshin të nafoj, nuk bëjshin kom pu me e, nuk, nuk mu shumë atë me, me nejnë kom. Dhe si unë, unë personalisht, nga 3 ditë dite, 3 nëtë pa hongër buk, ujtë vetëm ato që ka e thithë një pejgjithë, që mu me pi, edhe kemë hongër buk, edhe ata që ka ishin aty që kom pak pat pushu shumë, përshka këse një konë dhe ka nëngër bukë, dhe në dësë rruje menaj Dikun mas me snote, e, u merë në liu me një grupë të që këshin në një zonë tjetër, një pjesë tjetër, e, dhe vjen aty ofër. Ta me njonin për jushtorve që unë i kësha lanë rujë. Serpi ishin pozicionu më gati dhe për gjitha lojsh në brinë, forësat serbe. Dhe për shëndetu me ta rrim, flam, dhe në mëngjes i dojnë grupe. Tham një grup në shkateu, sent një grup të hajtorajt, një grup të delijajt, edhe në shuhëm se nuk në i pomë që ata u të roqen me njës të gjashtin mromi, por nuk ishëm sigur të ashtë të e përgjithshme, apo ashtë të e pjesësish me e sërve, edhe largimi u shike për i obrinje në drejtim të likuftësit. Obrinje dhe likuftës janë në kufi, po, a shumë e mollë. Edhe po ka ndal, ka shku Avdulla Hajdaraj me një grup të Hajdarajt, i janë këthy, deri të Hajdaraj, dhe me thonë një piesë gjysa e fshatit, nuk ka furta sërbe, uh, afrime u këthy, tha, të Hysene, që janë e jo shumë lartë delia, që janë dy parë Hysene, nuk ka, edhe i meri ardhë vënu për bukur dhe ku. Që që për jetove, dikon mas një ore, ka mujtë me konë një ore e gjys, vjen një meri me një kushërit vetin, që ka ka qenë pak me, me të metafizike, so, e shë që ndurë e manë një një qëka të pështilën, dë barë, edhe më thëtë të, të që familja jeme. Se si kisha i denë që ka unë të thonë. Se si kisha i denë si, që ka unë të thonë që familja. Kërë e këshyri, një fmi, 5-6 javë, 2-3 mujë, po, thë shë e të thonë i merë. Thë, familjen më kanë zonë të... Për lëllitën e ka posë fjole, në? No? Në dhe më duke të nuk e di tash amni. Në një fmi, në, a i fmi ka vdek, një kënë ka tre katër, që ka më bjetu. më bjetu, po, Edhe unë atë e pa po, vilë gujnë e kështë posë gjakë, tha që kjo familja jeme që më ka kështu. Edhe po më të reganë, thë tonë një më kënë, e ka ditë parafërsesht ku e ka, ku kanë mujtë me u shtërehu familjartë, tha dhe i poshë familjartë e mi, tha janë, është bo masakër, është bo me Ymerin, Afrimin, edhe Abdullojnë, edhe kretat ta ushtosh, ashtë mësë mi përmanë me amën, edhe kemi shku, po kemi shku shumë nga dalë, përshka këse të redi të pisa të delijajve, ka qenë edhe i minu. nuk i shumë të sigurët, a kanë minu edhe ku kanë minu, shumë kujdes shumë, me shku edhe i kemi po atu Dhe po, përjetimi majronë një jetë ndame, ka qenë pas morrjes vesh që arvra dhe më jashori, për e timi ma ka qenë ajë, kërë kam po, masa veqa në reshtë, kërë e kam po një djallë, shtatë vjeqarë, i u mirit, që tha, i ka po shtatë vjetë, ishte shtaturi, me që isha në arsim, kam fon vetë me, vetë kam fon me zonë, realisht, tha shkjo dash me hynë shku në shtatur, Klos po. po ju be u vëra. Ashtarë dhe propozimin, realisht, jim qka me bonë, Në urdhër ka qenë i shtobit për gjithë me zonë e drenicës që gazetarët nuk mujnë me hy, pa e pas një leje për e zyre së të dem që nëse pa e pas një leje për i zonë e drenicës. Për shka këtash se kishin humbë lidhët në të gjashtë të gja, ditë luftime që ishin bon edhe 114 edhe 113 më dhe, nuk kishum ku me pyt. Tash edhe radio dorën zamër nuk kishum, kishë bon një ja nuk i kishum bushë. E ato tash e ke lëshuar, nuk kisha asnjë lloj mundësie komunikimi me kërkan, përveç aty në që ishim çaty. Edhe ka lind ideja, ka lind propozimi që me njëftu gazetar. Hotel Grandi ishte i mush me gazetar, sepse pjesë tjera nuk kish luftime, kishte vetëm drenic edhe në Dugagjin. Jeta para forsir kushte okupimi, por në Prishtinë jetoi më normalisht pa luftime. Atëherë Kam fënë nga, duke që jenë edhe me profesion historian, e disha rëndësin e dokumentimit dhe të faktimit. Edhe i kam fënë nga, nëse na nuk e plasujmë, edhe këto nuk e faktuan, dikush i jashtëm, Milosevici ka me nalën foj neve, që ose gjatë luftime i në ose i kavro, u që këja. Kënëskenu. Atëhere, aty ka qinë, si qysh me morvesh, ka qinë që ka post telefon satelitur, sheremet fronca i tërstenikur. Tha ju, jo, unë tha kam telefon. Tha shë atëherë e thirë Murat Musliu, që nëse o konë, nëse të ha. përgjigjit, Murat Musliu dhe të vjen, ose nëse nuk mund vjen, ne të lajmë rënë me nëj lidhjet vetë, që vë zyre në uqyqës në Prishtinë, që vë gazetarë, që ka nëj lidhje me gazetarë në e, Prishtin, ne të vinë, ne të ashojnë, ne të faktojnë. Shëremet Fronca e <coughs> ka thirë Murat Musliu, Murat Musliu i ka thirë, dhe në ka konfirmu që mbrana një orë vin. Tash nuk i shumë njerëz na që muin me bo ball, me po çat masaka edhe me varros se kishë edhe fëmijë. Ja do të më kon shumë i fuqishëm emocionalisht. Emocionalisht me përballu me varros. Nuk ish civil, shumica aty ne ishin strehuar në grykën e Vuçokut, nuk ish civil aty. Çka kanë bën? Kan vënë urdhër që këta me varros përveç pak civilve, për ushtorve tu që kësë. Pas një ushtori u që kësë nuk ban, kur të vinë gazetarë me u duk me uniform, se e ep një pretekst forcave sërbe që që këta e ushtarë të që kështë. Nërë edhe një mdallë civil, i merë dhe liu shie civil, Afrimi, Abdullohu, ashtë Rahimja, Lëndita, shumë tjerë që edhe sërë shie në gjirimi që në civil. Realisht një në kështarë, po unë i kam urnu që nuk po. ban me u fokusu prej kamere që jeni në uniform nuk me kod civil edhe këta duhet me vërrut nërso, ju shumë lartë shpijin logjen aslona edhe likës të ishin forca të tërbe edhe kam mërdhnu që pjestosht me uniform një skuodrë me dalë fil për bolë në një larkësi 3-400 metra ku ishin sërb me u pozicion që rasish nëse sërb të nëtojnë me u rikësy që shë ndodhë shpesherë bësh lufta për me marë kufumat se në pandohë me qires liko shantë me mor kohë atë herë me rezistu, çata çaje, qa me çata pak municion, po çish të muina duhet me rezistu dhe pa hyp mi trupat tonë, të dhe dhe ku të ku foma, mos me ulo më këthy. Nuk ka vënu shumë, edhe jenë orë gazetarë, për fatë mirë ta e, e, djemë të u që kështë e në kotë rallitun, nuk ju ka rohë me u përbolë, thash edhe pse me municion jemi konë ti për të manke, po shumë pak se ishë në zhvillu 4-5 ditë e luftime. Kjo është ajo ngjarja peqit i kënd vështrimit tam që e kam parë. Për shkak të kohës, <coughs> ne po mëojmë i hy kronologjikisht luftës, po dish të pyet cilën është në betejë nëse aksionin më të suksesshëm që keni bëu. Pasi që edhe shumë janë dokumentu për mes video e letë gjindë në një Youtube. <coughs> uh, ka shumë është problem me i theksu, po dhe shta me morë si tërsi. Shqiptarë luftën e kanë bëtë qënë galimi 1913. <coughs> <coughs> Shumitën e betejave i kanë fitu. Ta zëm luftën 1945, Shaba po dhurra gjitha betejat i ka fitu. Po më si luftën e ka humë, ka fitu betejat, po ka humë luftën. Shumitë se në beteja, pa varsisht rezistencës titanikë aty në djemëve të qika. Për bo në armiku, miliona herë më i fuqishëm, i kemi humë shumitë se betejave. O shumë më që për herë të parë në histori e fituemi luftën më rëndësi kush fitën luftën, kush ka betejë. Ë betejë ka pas gjithë andej në Kosovë. Pjesë më të mëdha, gjithkund ka pas betejë, gjithkund ka lavdi, gjithkund ka krenari. Po mbi gjitha është lufta e vetme që është cilsu si gueriu dia më e suksesshme që mas të të mëllë të mujë, në të rëfona, në të kushte, kam rëjnë që mas një qinë pushtimi slavë me fitu lirinë po. Po do më dal pak jashtë luftës për shkak të kohës. ë Fëse këja tash në krasim me, me ushtarë të atëherë që janë kovullënëtore dhe që kanë posë pak armatim. Flitet shumë që u armatos e, nuk ko shumë dhona. Sa so ko armatim, fëse këja mundet me i bo bolë Serbisë nëse eventualisht e, Serbia të në tënë të më jam sujë dhe njerë Kosovës. E, e para Serbia nuk të në tënë më kur më jam sujë Kosovës, përshka kësa në, në një protektorat në nërkomtarë, edhe një farforë në nga NATO. Dhe Serbia din mirë këtë punë që nuk gudzon më me hynë luft asme neve asme NATO. -në. Me neve nuk gudzon se na kemi pohtë një kur kemi fillu me do celulat para, me 8 vetë, 10 vetë, me do armë, te për të tërvje të edhe ka hubë në atë luft. Tash jemi në kushtë edhe rathona tjera. Dëpse tash e, jemi në mbrojtje e NATO-s. Realisht nuk jemi në na NATO, por është NATO të ne. Dhe kemi Shqiprin që është pjesë e NATO. Serbia kur, nuk thamë kur, oh, po për kur gjatë, për deri sa so, trupat e NATO nuk janë. Po edhe nëse nuk janë, unë kam dhe gjush pesher për i disa opinionista në televizion, se Serbia dhe për të për, për tri për tri ditë, për ju, ju. Tri ditë ti ka mojtë vishë familja i ashori. Oh. Që farë dëmë në të harran që për mujtë tonë, mundët me për shtu Kosovën. Nuk thamë smunë të kursesi. Sa raporti i forca u haloi në deficit në raport me armatimin. Po në të harran që mundet për pak muaj me marr ju për ditë e jo, të jovë, ç'është fjalë. Pse? Merrën një referencë familjes Jashori. Ta marr referencën e rezistencës që u bën në ofensiv shtatori. 4 ditë e 4 net, më shumë ka pas automjete të blinduara, të thosë që kanë pas një herë. Por luften e fiton Moroli. Fat barse është më roli tek shqiptar, të vështirë të gjenerata ju a ngrit, nuk e kemi një zbritit oh. më roli, e kemi një ngritit më roli, këtu e që nuk shë në e farë rëziku uh, a, a që prej Serbije. Oh. A duhet me shenë së qëllë, po, një fjallë popullore, thëtë, kur ke qenë në ofër mbaj shkupin goti. Ne oh. duhet ta kem shkupin goti pavarësisht se nuk mund me ne komoçë, nuk na ha qenë. Por deri sa kem Serbin kufi, ne duhet me pas gjithherë rritje të buxhetit, rritje të kapaciteteve operacionale, rritje të pajisjeve, e koherencë me orë modelet që latë përdurën, sot, nuk përdurën, ju po është e një që tashmo edhe tonku nuk ka met e, një luftarak. Të... E ti investan 5 milion 6 milion mundosh me e blen një tank, po ajo shkatrohet me një dron që kushton tepër më lirë. Kjo është komplet lufta ka kaluar në ajër. Po tashmë kush e kontrollon, ai e kontrollon atë. Oh. Për shkak të kohës, kam një pyetje të fundit për sulmin në Bonsk të Zveçanit, ku mbeti vrarë edhe policit, tashmë heroi Afrim Bonjaku, që është ju si një si mirë, si se keni mbaruar edhe masterin në shkencave siguris. po të sigurisë. Besoj që e keni po me një sy tjetër prej qytetarëve të zakonshëm të Kosovës. Qyshe po të këtë solm, do më thonë pat shumë më të më, ishin kanë shumë përgatitën serb që mundna me çut lirish që ke dështim pe jonës tyne, qysh erdhën ata deri te çu dështim, qysh pronën krejt ato orm që kanë me miliona armatem, edhe u kritikuan pak policia me gjithë aksionin i suksesshëm, që i kanë lënë ik edhe pse i kanë i kanë po i kanë postë në nisër me Që shë pe keqë tonë? Po e filloj me fjalin, ka qenë një sëllëm në aspektin strategik jash zakonisht i planifiku mirë, në aspektin operacional dhe taktik totalisht i dështu. Serbia për kohë gjatë e ka me ndu këto. Se ekspert i sigurisë që ka përcijët deklaratat para prake, ardo është me ditë që kë ose sulmi një gjajshëm do të ndodhë. Pse? Pse? Uh, Ivica Daciq thot paradikun dikun një viti se do të përdorim metodat që i kanë përdur shqiptarët gjatë viteve 90 në dhejta. Pra, lemen në në kuptu, që fillim ishtë do shkëpu të sistemi arsimor, do të hishen po lecët, gjo që dhe ndodhe, do të filmu, do të bon, do të celulat vogla, edhe do të, do të shkëpusin këtë pjesë dhe rjotë. Deklarota e dytë është e para tre muajve kur u bë konfiskimi i disa armëve në mit Mitrovicën e Veriut, del Milan Radojiçi dhe thotë, nuk e ne marr kur gjë, çka kem na, çka ekspertë sigurisë të inteligjencës, ata që mirën me siguri u jo dart me po një sinjal, del Vuçiçi thotë deklarata e ti, po ashtu trio para kësaj ngjarje thotë çir bukur kushçish i fundit dhe deklarata para hyrjes thotë Ne jemi këtu, Milan Radojçiçi, me një video e në qizim, dhe ne e jemi këtu dhe do të shumë kur do të apanguj. Kër e thash në aspektin strategjik po, kjo është me ndu që një plan do të zhvillot një operacion dhe shtunë në dilo. Nga përvoja edhe luft a roke, e viteve 97, 98, 99, më thonë e dilo e unë e qenemshme. Muj me, qenem me folë që shumica e sulmeve kanë filluar të shtunën dhe dilën ju pa arsye. Gjenerata e re mund të mos me ditë. Për shkak se shtunën dhe dilën, diplomacia shkojnë vikend. Ki një farloj tërri informativ. Në këtë tërri informativ krejtë, Po edhe mediat kanë pushim, diplomatët shkojnë shpe, ambasadorët kanë punë tjera, kanë vikende, kanë neja me familje edhe tjera. Pro, edhe në altër 7, në 8, në altër 9, kur ka pas me zhvillu operacionet, sërbët i kanë banë të premtër mërëmje gjithë si shtunën edhe dilë. Pra, kjo operacion ka pas me, me u zhvillu të shtunën, dërso të djelen, të djelen këta veç me u publiku, me ka pikat kryesore të vrëjtimit, dhe me kryu një farlaj zonët të kontrolume prej këtune kriminelve që pastaj u identifikum. Ka herë ato çuçe kam po unë është është fat fat keqsi që vrosja e Tina kanë ndull me nejon që është jashtë skenorit të pregadirë, sepse këta e kanë prit të dilen me posë edhe njerë që vinë kish, diso pe civilve sërbë me orë, me armatus, me doshje ose pa doshje, me ju dhe sepse hajë armatim nuk ka qenë vetëm për njerë që kanë qenë prezent. Uh, Por këta janë edhe për mobilizim të serbëve të tjerë që jetojnë në Zveçan, Leposavec, ë Zubin Potok, edhe fshatra Petrovice Veri no. që jetë. ë incident që mund të quhet jashtë besoj që plani i tyre ka qenë që heroi Afrim Bunjoku. Afrim Bunjoku ka shku me e po se qëfar për ndodhë aty me atë kam janë, që e bojnë për listë regullisht, për listë regull, kur ka levizje, ju të regull ta shkujnë me verifiku bashkë me kolegun e ti, edhe aty filan shkputja e pilonit, pra nuk më rinë ata me ka pikat kryesore. Po të kishë ndodhë, me nej që ata kanë bo planin që përshkak se a, ka qenë një E referencë kur në verit Mitrovicën Zveçan hyn kforin mes policisë edhe i largon policin, kanë mendu që sa po të shfoqen ata, mas krismave të para, kfori do të jetë në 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 mes tyre gjatë tonë ditës të dilë, në mënyrë që ofenziva diplomatike me fillu tonën edhe më uthiju në Bruxelles, Bruxell, lider të dy shteteve. Pra, ajarë matrim nuk ka qinë vetëm për ata, po kanë planifiku mobilizim gjo që o gjithë do armatim, o ne di, e, menej, nuk e di, po me sakt që edhe sët ko armatim të sartjerë, si që kjo është një operacion i planifikuar me vite, dhe pas demobilizimit të serve. Dhe se më pyta ka përfundu këtu, gjithë në më ju, do të kemi prapë dhe prime që do të jenë më shumë të lojtë të aktëve terroriste me 3-5 persona që viktime e por do të jenë serbet, mënyrë që të akuzohen shqiptarët, veç e policia në shqiptare, që nuk po i runë sërbet si duhet. Nuk po i runë sa duhet edhe, këta po sulmohen prej shqiptarëve. Ky do tjenë aje që mës me, mës me lonë një Kosovën stabile, veç anërishk, e në reshtë veri unë mos më shin stabil. Pa. Për shkak të kohës e kena lënë shumë pyetje pa i bë, po duhet më ndërprej, po shpresoj që diçka kena qit ndrit. Ëh, Faleminderit shumë që ishe i pranishëm. Ë çdo të mirë. Faleminderit, faleminderit edhe për ju. Faleminderit.